e ndriti bashkë bisedoj me trajnerin Daniel Nelson apo na tregon çka folët. Falem për punën që e kem bërë, domethënë këta muaj unë dash lavdata shumë për punën që e ka bërë në paper kët një muaj e gjysë. Edhe thashë se dikush me të vërtetë me kurajë të madhe e merr atë punë, atë pozitë mas suksesit që ka pas trajneri Rami Hadar. E ndret mas disfatave të ngushta me Trepshën këtu edhe me Prishtinën në Prishtinë, sonte ju kthyt fitoreve në kuadër të Superligës. Megjithatë, një ndeshje në cilën patët plus për 28 pikëve, 6 minuta 48 sekonda para se mu kry loja patët 25 plus, shte një seri për 22-6. Pse kjo rënje? Kjo rënje ndodhi se na sot i kemi pas total 7 lojtarë në domethënë gatshëm për me lu këtë lojë. Kemi disa lëndime dhe një përforcimëri që do të vjen të hanën, besoj që do të na jap shumë ndihmë të madhe. Po tash ndodhi lodhja për shkak të rotacionit të shkurt, edhe ndodhi Dardan Berisha. Domethënë nuk mundesh me u shkput prej tij, domethënë koncentrimin, edhe na ndodhen dy shumë shpejta, dy pikë. Më njëherë mas taj më uti 3 pikë, edhe pasaj një këcim sëllë e mërë të open, edhe një trash mos koncentrim edhe për shkak të lodhjes pse. Me gjithë atë, po du mu këthy tash të filimi lojes, një start fenomenal, 39 pikë në qerekun e parë, 90% për 2 pikë, 86% nëse zgaboj për treshe, 8-7 për treshe, këto një teme unë e halas s'kom pa, 39 pikë në një qerek, cili ishte taktika të cilën e përdore në qerekun e parë? Taktik, ta janë dhe më thonë lejtarë që se nashkaj mirë shuti me thonë edhe këta janë lejtarë krejtë që kanë gjujtje për 3 pikë të mira, kanë aftësi edhe thjeshtë praj me, unëve që këmë thonë, shutënëm edhe besim lëvizë në topin se do më thonë, jemi ekipe e mirë, pra diçka që s'ka ndohë, pëse do më slojën e kalune me vllaznimin, po edhe me Prishtinë në disa momente. Që ka nga dha, do më thonë, atë vetë besim me shutu në sëllën, ke mbrojtja shumë agresive, do më thonë, që e banëm që nga ka liu në tranzicion me dhonë edhe tre shet hapuna edhe këto dy hapsha lejaps. Okay, me vllaznimin nuk ju ka shkuar asgjë, 182, një ndeshje shumë e dobët, ndeshja e kthimit zhvillohet këtu. Një koment yti për ndeshjen e radhës? Për ndeshjen e radhës, do më thonë, me lidh me ndeshjen e kalunë me vllaznimin, do më thonë, ajo konë veç pjesa parë, realisht me këqyra shto, do më thonë, edhe 40 minuta e janë, ne kemi besim, e dim që kemi kualitet me u këthy, edhe besoj që do t'i përmirësojmë edhe do gabime si individuale, si strategjike që vinë prej me e për lojën tjetër, dhe shpesoj që kemi me kualifiku për Final Four. Është pak vështirë për me njekë një rezultat, është pak vështirë në është të bëndë dëmë mrapa, po në shkojmë s'kemi që me upe. Faleminderit shumë, urime e sukses. Shumë faleminderit. Pra, dëgjuat që ka tha dhe trajneri Endri Tërshani, i cili duhet të lafdrojmë edhe njëherë, po kryen punë të mrekullueshme me Golden Eagle Ylin, dhe po vazhdon me suksesit e ti, ndeshja e radhës si kurse e ndëgjuat kundër vllaznimit për kupë tu, nuk do të dorëzon, do të jetë vështirë, si do qoftë, adhurues të basketbolit, për disa qaste, fillon edhe ndeshja Bora Bashkimi në kryqëtet, ndërsa nesër i kemi dy ndeshje nga ora 17:00, Proton Cable Prizreni Vllaznimi dhe nga ora 19:00, Cigal Prishtina Trepsha, El Clasico i basketbolit kosovar me cilin edhe do të përmbyllim gjiron e 11:00, shumë basketbol, pra si e kom zakon me thonë, festat e fund vitit, po i festojmë me festat të basketbolit dhe po knaqemi me basketbol, e ju qëndroni edhe me tutje me adresën e vërtet të sportit në vendin ton, Art Motion.